A e kishe dhonë jetën për 1 milion euro? Me prosta dhe benzinin mja pagu. Kushte tjera, kushte tjera, kushte tjera. Fatmir Selimi, Fatmir Selimi, nga je pas? Nga Gjilani. Gjilanit. Fatmir, pyetja jone sotit është kjo. A e kishe dhonë jetën për 1 milion euro? Jo, Pse? Jeta është më e shtrejtë se të hollat. Një herë është jeta, dy herë jo. Po një herë jeta po. A ja kishe lon 1 milion euro, ja kishe lon njerëzve që i do, edhe mi thonë, Pa më parasysh sa i don vetën, e don më shumë se tjerët. Vetën e do më shumë se tjerët. Do me thonë 1 milion euro për ty nuk qojnë pesh, pa tjerët kishin jetu si bega tani, kishin ta jetu, kishin po, prit unë s'kisha kel mo. Po, ta kishin prit, po, veç pak, veç pak. E pamja jote në restorant ish prit. E pa mjë s'është këtë gjë. S'para qet këtë Kesh gjë. mi qu të vorët me dy tabuta. E pamja Një adej të vorët, të vorët ta kish mi ndru tjetrin më të mirë. E pa mjë s'para qet këtë gjë. Një formalitet i thjesht, i Po rëndon. tabuti, kesh mi shti tabut diamantit. Këtë gjë, këtë gjë. Do me thonë s'kishe pranua? Ja. Pse? Unë thash pse tash ka me arsyetimi s'u e pa. E, okej. Për çka e kishe ndru jetën? A? Për liri. Për liri. Po. Pa pare që ta shpendrën, a? Pa pare, pa pare. 1 milion euro thove jo. Jo. E që tash ti pa pare po. Po. Qase jam unë, s'ndryshoj. Që jam i formum. E, a tham diçka? Po. Pasha Zotin, njerëzit sikur ti, i vynë kësaj toke. Ju kanë ndarë gjithë, po Jo, dikura i kanë, zaheri pa nëse hire, dikura ikën. Ama që tash ti, por i me njerëz sikur ti. Kanë met, kanë met. Jo, kanë met, kanë met. Disa, gjithë. Ai the kemi radia lup që tepër dhe keshe që kometon e po ndreqi që me patligjona se kërkosh s'pi ha. Po tham ne veç për veti, po ka edhe E, tjerë. Po, pa dha, jo, the ke për dy një allëk. Ka edhe tjerë, ka edhe tjerë. Halal të koft. Faleminderit. Çfarë mesazhi ju kishe dhënë gjithë atyre personat që ngasin mas parës? Se parja nuk është gjithçka. Jo, s'është sigurisht. Nuk Çfarë është. mesazhi ju kishe dhënë? Po me vrapo mas një jetë normale, mos me këshirë më bë të pasën tonë, se s'mujnë më bë. Jo, s'mujnë më Po, bën, jo, e vërtetë. Pak shumë, pak shumë pasurohet, domethënë, shumë pak. Petynin. Shumë pak pasurohen. E që ato shumja që jetë, shka jesin? Atë varfën atë mesëm, se në Kosovë po duket janë dy shtresa jetësore, shumë i pasëm edhe shumë i varfën, mesatarllëk nuk ka. Ka, ka, pak, pak ka. Një pjesë është, një pjesë është. Ka edhe të mesëm. Mesazhin më të mirë që e kam marrë sot prej teje u kanë që ajo që unë pa pare hiq, për liri e dho jetën, a për 1 milion euro nuk e dho kur, edhe pse e pamja jo të ish duk në restorant, ta kish mi prit. Po mirë, faleminderit, po unë menova që u mendoj që e pamja një Veç edhe kush kishër më po, ja kish mi dhënë ka 5 euro. Formalitet është, e pamja është formalitet. As kishe pranu m'ja dhënë ka një sëk edhe ka 10 euro tash? Jo, ajo nuk është problem ajo, po Me ja prosta dhe benzinin m'ja pagu. kushte tjera, kushte tjera, kushte tjera, kushte tjera. To nga? E, ta zemrën trujt Zoti. Zoti, jo. E jo të dashur me që mirë mësim, sepse paraja nuk është gjithçka. Jo që jav ka vërbu syt pasuria, nalno dhe mendoni. Me para nuk mund është me ble gjithçka. Mund është me ble mjekun, me korruptu shkollën, me bë gjithë, me ble diplom, po jetën nuk mund është me ble, sepse pa knaqësia jetësore është më e mirë se paraja jetësore. Kështu që rënimenive.